Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Gjatë shpjegimit të librit Shamailu Nabi sallallahu alaihi wasallam të Imam Tirmidhiut, pra virtytet e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, kemi mritë tema 38, ku autori thot babu ma jaa fi kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi samr. Tema e cila na flet dhe tregon se çfarë është përcjellur në lidhje me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pa të folurit e tij gjatë kohës pra kur që arabisht quhet samr. Po samr është kur njeriu rrezgjuar natën pasi që qetësohet nata, pra pasi që të bie qetësia natën, edhe njeriu pra rrezgjuar në këtë kohë, atëherë kjo quhet samr. Dhe pra kjo temë na tregon që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë kohë rrinte të zgjuar edhe bashkë bisedonte me bashkëshortet e tij. Pra ka në hadithe tjera që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar për njeriu, po për muslimanin që në këtë kohë më nej zgjuar. Pra pasi që të falet yatsia dhe bie qetësia natës, atëherë është ndaluar dhe pa pëlqyer pra që njeriu të rrijë, pra muslimani të rrijë zgjuar, mirë po do të bie në gjumë dhe pra të përgatitet për mos zgju natën me fal namaz natës, apo do thot me zgju në mëngjes me fal namazin e sabat me kohë e kështu me radhë. Pra këto përjashtim bën vetëm rasti kur burri pra bashkë bisedon me gruan e tij, me bashkëshorten e tij, atëherë kjo është lejohet, siç do ta shohim më poshtë prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të qëndruar i zgjuar natën, sidomos në kohën tonë, kjo është prej fatkeqësive të mëdha dhe belave dëmshme që e godasin njeriu. Pra kjo të zgjuarit natën sjell pasoja të mëdha, dëme të shumta për shumicën e njerëzve. Dhe prej pasojave më të mëdha, edhe dëmeve më të rënda që vijnë si rezultat i qëndruarit zgjuar natën, sidomos këtë kohë, është që shumicës atyre që qëndrojnë zgjuar natën ju ik namazi i sabahit. Por nuk e falin namazin e sabahit me kohë. A kjo vërtet është një fatkeqësi, është një sprovë, një musibet, një bela shumë e madhe që e godet njeriu. Nëse njeriu pra flan edhe ik namazi i sabahit, pra nuk e fal namazin e sabahit me kohë, këtë farz, këtë obligim kaq të madh, edhe këtë farz kaq madhështor të Allahut subhanahu wa taala, atëherë vërtet e ka dëmtuar shumë veten e tij, edhe në pjesën e mbetur të ditës ka me pas, do thot, rezultate negative dhe pasoje të shumta. Këto përmend edhe Ibn Qayyim, Allahu mëshiroftë, i cili thot në librin e tij Miftahu Dari Saada, wa awwalu an-nahari wash-shams bi manzilati shababihi, wash-shamsi bi manzilati shababihi, wa akhiruhu bi manzilati shaykhukhatihi. Wa hadha amrun ma'lumun bit-tajrubah. Thot dita, fillimi i ditës, kur të lind dielli, kjo është e ngjashme me rininë e njeriut. Kurse fundi i ditës i përngjason ose është në pozitën e pleqërisë së tij. Thotë kjo është një gjë e njohur, e vërtetuar prej praktikës dhe përvojës. Prandaj ai i cili e kalon rininë e tij në një adhurim të caktuar, do thonë në një gjë të caktuar, ashtu do të vijë edhe pleqëria. Pra nëse njeriu ka qenë gjatë rinisë së tij ka qenë adhuruesi Allahut subhanahu wa taala, pra i ka përmbajt fesë Allahut subhanahu wa taala, rrugës së drejtë, atëherë me lejen Allahut subhanahu wa taala kështu do të vijë edhe pleqëria. Prandaj edhe e dita është e ngjashme me jetën e njeriu. Pra nëse njeriu në fillimin e ditës së tij e kalon në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala, në vepra të mira, në dhikr që vjen mas namazit sabahit, lexim të Kuranit e kështu me radhë, atëherë kjo do ta shoqëroj edhe gjatë pjesës së mbetur të ditës. Pra ashtu që e fillon ditën, ashtu do të vazhdoj edhe pjesa e mbetur ditë. Nëse je aktiv
ki elan edhe fuqi dhe je aktiv në fillim ditës me adhurime kështu me radhë qyshe shpjegum ose qyshe tha më lart, atëherë kështu do të vazhdojë edhe pjesa tjetër e ditës. Nëse tregosh ndëmbel, pra për tas në fillim ditës edhe nuk e adhuron Allahun, pra tik namazi sabahit Allah na rujt, nuk e bën dhikrën e mëngjesit e kështu me radhë, atëherë edhe pjesa tjetër e ditës do të vazhdojë në këtë mënyrë, po do të shoqëroj dëmbelia deri në fund të ditës. Dhe në këtë temë autore sjell hadithin e 252 prej Aishës radhiyallahu anha, e cila thot haddatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhata lejletin nisa'ahu hadithan. Thot një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë një nate ja u tregoi grave të tij, po bisedoi me diçka me to dhe u tregoi diçka. فقالت امرأة منهن كأن الحديث حديث خرافة. Edhe njëra për i gravet për jasëm i tha, sikur këto fjallë t'jeshin fjallë të khurafës. Po khurafe në gjuhën arabe, që është kena me pa, do thot edhe prej vazhdimit hadithit, janë fjallë të do thonë që të regojnë për gjëra do në pa vërteta, kështë të më radhë. Fekale të drune me khurafe, atër për jasëm ka thonë të regojnë se qka është khurafe, kush është kjo khurafe? Thot inna khurafata kana rajulan min udhra. Khurafa ka qenë një burr, pra është emri i një burrit, i cili ka qenë fisit udhra. Pra ka qenë fisit udhri. Asarathu al-jinnu fi al-jahiliyyati famakatha fihim dahran. Thumma radduhu ila al-insi fakana yuhaddithu an-nasa bima ra'a fihi min al-a'ajib. Faqala an-nasu hadithu khurafa. Thot këtë burr në herë kanë zënë rob disa gjin në gjahiljet, në periudhën e para islame. Edhe kanë bërë një kohë të ta. Thotë pastaj kanë kthyer prapë te njerëz, thotë edhe kë ka filluar më të rregu njerëzve se çfarë ka pa ato çudirat, gjërat e çuditshme që i ka bote gjinet. Edhe kështu njerëz thotë për çdo kur ai u tregonte këto gjëra, thoshin këto janë fjalë të khurafës. Po gjërat pa vërteta, të kota kështu më radhë dhe kanë mbetë si shembull. Mirë po, kjo hadith është i dopt. Në zinxhirin ti ka një transmetues dopt, madje edhe vetë teksti i hadithit, po në shkencën e hadithit quhet që ka në kero, pra ka gjë që e bën hadithin të dobët, edhe nga vetë aspekti i tekstit të hadithit. Ka se nuk ka mundësi që pejgamberi sa të tregoj ndonjë prej grave të tij, ndonjë prej gjëve dhe ajo pastaj t'ia kthejnë këtë mënyrë. Me thonë këto, sikur me qenë fjallë të këtij khurafës, pra fjallë e të pavërteta, kështu më radhë të kote. Se do qohë, do thonë kjo hadithu khurafe, kjo fjallë është përmenet tek arabët pra si shembull. Kur dikush t'i tregon disa fjallë që nuk janë të besueshme, ose është e vështirë që të pranohen ose të besohen si të vërteta. Mirë po që thamë hadithu është i dobët, edhe nuk kjo hadith nuk lejohet të bazohem në të ose pra të llogarisim si saktë ose të punojmë të. Pastaj autori sjell një hadith gjatë, që është hadithi 253 prej Aishës radhiyallahu anha, pra hadithi është hadith i saktë, edhe e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Pra qalet Aisha radhiyallahu anha tregon se jalasat 11 imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna an la yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Thot njëherë, këtë hadith e tregon Aisha radhiyallahu anha. Edhe këtë hadith pra ka dëgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Aishës. Në disa transmetime ka ardhur që këtë hadith e ka treguar vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sidoqoftë pra, këtë hadith këtë transmetime që është me neve vjen që e ka thonë Aisha dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra pasi që e ka dëgjuar që shkëna me bon fund hadithit, e ka pranuar pra si hadith sakt. Edhe Aisha tregon thot 11 gra, pra që shkon disa transmetime tjera në kohën e jahilietit, po në periudhën e ignorancës para islam. Pra janë ulur edhe janë pajtuar, janë marrë vesh me zvete që mos të fshehin asgjë prej sekreteve të burrave të tyre. Po me tregu çdo njëri prej tyre për karakterin e burrit të saj, edhe tiparet e tij e kështu me radhë. Po para se me vazhdu me lezu këtë hadith, po siç po e shohim këto
fjalë që do t'i lexojmë më poshtë i kanë thënë gratë që kanë jetuar në periudhën e ignorancës para islamit, pra gratë që kanë qenë jo muslimane. Prandaj do ta shohim që disa prej tyre pra e kanë bë gibet, e kanë përgoju burrin ka përgoju burrin e saj, prandaj pra ky hadith nuk do të merret si argument që gruas muslimane i lejohet që t'i përmend tmetat e burrit të saj te dikush tjetër. Për arsye se këtë hadith vërtet pra këto gra kanë qenë gra që kanë jetuar në periudhën para islame. Prandaj nuk e kanë pas problem që me përgoju dhe me bë gibet burrin e saj ose ndonjëra prej tyre burrin e saj. Por pra pejgamberi sa e ka thonë këtë hadith për shkak të dobive dhe mësimeve të mira që nxjerrën për këtë hadithi, pra e kuptojnë se cilat janë ato cilësi të lavdruara që gratë i pëlqejnë të kenë burrat e tyre dhe cilat janë ato tipare ose vese të liga që gratë nuk i pëlqejnë dhe nuk i dëshirojnë që të kenë burrat e tyre. Dhe ky hadith është i njohur me të dietarët shkencës së hadithit dhe dietarët përgjithësi si hadithi i Umuzarra, pa hadithi i Umuzarrit. Kjo ka qenë konja saj se nuk ka një prej këtyre grave që vjen në fund të hadithit edhe që për në saj. Madje disa prej dietarëve pra kanë shkruar edhe libra të veçantë për këtë hadith, për shkak të dobive të shumta që përfitojnë për këtij hadithi. Siç ka vepruar ashtu ka dhe ja dhe Allahu mëshiroft, e cila ka pra librin quhet Bughyatur Ra'id lima tadammanahu hadithu Zar'i min al-fawaid. Pra libri i cili tregon se ose i tregon për ato dobi të shumta që i përfshin edhe i përmban hadithi Zar'i. Edhe disa prej dietarëve kanë shpjeguar në mesin e librave të tjerë që kanë përmbajtur këtë hadith, siç ka vepruar Ibn Hajar Allahu mëshiroft në librin e tij Fathul Bari, po i cili ku e komenton Sahih në Buhariut. Dhe ky hadith i gjatë Aisha radhiyallahu anha tregon, pra i tregon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith për këto gra dhe secila prej tyre pra se në çfarë mënyre ka përshkruar burrin e saj, bashkëshorten e saj. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dëgjuar me vëmendje këtë hadith prej Aishës radhiyallahu anha. Pra këto fjalë prej Aishës radhiyallahu anha, pra qëllimi ka qenë që në këtë mënyrë po të sillet mirë me Aishën radhiyallahu anha, pra ta dëgjoj me vëmendje, pra në këtë formë të afrohet më shumë me Aishën radhiyallahu anha, pra të shoqërohet me të e kështu me radhë. Pra në këtë hadith që shepam 11 gra, për grave të gjahiljetit, periudhës para islame, janë bashkuar, janë të buar me një mezhlis, me një nej, edhe i kam premtuar një dhe tetës, pa janë marrë vesh që mos me mshef asgjë prej sekreteve të burrave të tyre. Pavarësisht a janë cilësitë dhe tipare të burrave të tyre që janë të lavdruara apo janë të nënçmuara. Dhe çështë do ta shohim e poshtë disa tyre e përmendin burrin e tyre, do ta e përshkruajnë burrin e tyre me gjëra ose tipare të lavdruara, kurse disa prej tyre do thotë me kritika, do thotë me cilësi ose tipare të nënçmuara. E disa prej tyre i bojnë bashkë me këtyre dy javë, pra e përshkruajnë burrin e tyre edhe me gjëra të lavdruara edhe të nënçmuara. Pastaj vazhdon thotë faqalet il-ula zawji lahmu jamalin ghathin ala ra'si jabalin wa'rin la sahlun fayurtaqa wa la saminun fayuntaqalu. Para ka thënë burri im është sikur se mishi i një deveje që është satanike, po që nuk është e majme, dhe në majën e një mali të ashpër, të vështirë më arriti atë. Prandaj thot as nuk është lehtë, po nuk është mali i lehtë që të ngjitet deri te ai, as nuk është deve e majme që me shku edhe me marr, pra edhe me përfitu për mishët e saj. Pra kjo gruaja po e përshkruan burrin e saj me këtë mënyrë, duke sqaruar se burri i saj nuk përfiton shumë prej tina. Edhe do thotë nuk është i sjellë shumë me të. Për këtë arsye po e përngjason me mishin e deves, nga se mishi i deves është mishi më i rënd se sa mishi i deleve apo do thotë i kazhëve tjera. Dhe megjithatë po e përshkruan që është i thatë, pra deve e thatë, jo e shëndosh, jo e majme. Pra njeriu nuk përfiton prej saj ose nuk e pëlqen
e urren për shkak të thatësisë, për shkak se është e thatë jo e majme. Dhe megjithë këtë prap ky mish është në kokën, apo kjo deve është në kokën e një mali të ashpër. Një mali ose kodre do thonë që është ashpër rruga për me shku deri atje. Do thotë shumë e vështirë. Po thotë nuk është lehtë, nuk është kodër e lehtë ose mali i lehtë që mund ngjitë dhe me shku taj. Po as ajo nuk është deve e majme që me shku edhe me kap edhe me përfitu për mishit e saj. Pra sikur të kishin deve e majme, do thotë e shëndosh, e kualitative, do thotë me mish të mirë e kështu me radhë, atëherë është e mundur që dikush me marrë përsipër ato vështirësit, edhe do thotë atë rrugën e ashpër me ngjit që me shku deri te ai mal edhe me marrë devën. Mirë, por përdesa është e thatë, do thonë deve fatanike, jo e majme, do nuk përfiton prej saj, atëherë njeriu nuk ka dëshirë me shku edhe me marrë atë, pra me u ballafaqu me gjitha ato vështirësi që mund ngjit deri në majë të malit, të këtij mali kaq të vështirë që me përfitu për asoj deveje. Pra këtë kjo, do thotë, me këtë mënyrë ajo po e përshkruan burrin e saj që nuk është bamirës ndaj saj, pra nuk jep, nuk shpenzon për ta. Edhe do thonë sjellja dhe morali i tij ndaj saj është, do thonë, shumë i ashpër, arrogant, me një madh. Do thonë ka ashpërsi, ka vrasësi në fjalët e tij, në sjelljet e tij, sikurse ai mali, do thotë që është i vrasht mund ngjit deri te ai. Pastaj thotë qalet i thaniyatu, e dyta ka thënë Zawji la abuthu khabarahu inni akhafu an la adharahu in adhkuruhu ujarahu wa bujarahu. E dyta ka thënë burri im nuk dëshiroj që ti shpalos ose ti zbuloj sekretet e tij, nga se unë friksohem që nuk do të ndalem. Pra nëse filloj mi përmend tmetat e tij, atëherë nuk ka ndalur, zgjatet shumë mohabeti, po aq shumë ka tmeta. Pra nëse hapi këtë derë edhe i përmendit tmetat e tij, atëherë do thotë fjalët ose mohabeti dhe biseda do të jetë shumë e gjatë. Po për këtë arsye ka thonë unë friksohuna që nuk po nalna. Sipas një interpretimi ose komentimi dietar, disa dietar kanë thonë qëllimi është që po frikson, unë nuk kam dëshirë ose friksona që mos me elan ato për shkak se do thotë kam fëmijë me ta, do thonë kam jetë me ta dhe nuk dëshiroj ndahna pitina kështu më radh. Pastaj thotë nëse e përmeni, atëherë do t'i përmeni tmetat e tij t'jashtme edhe ato tmetat e mbrëmshme. Pra arabisht këto që u përmend ujarahu wa bujarahu, këto janë ato gungat që dalin nëpër trupin e njerijut. Po disa prej tyre dalin në pjesën e jashtme, po në qafë ose në shpinë, pra tek venat apo damarët e njerëzve, disa njerëzve që bën disa lloj gungave ose kështu me radhë. Kjo bujarahu janë pra gungat, ato nyjet që bëhen brenda barkut njerijut, pra në pjesën e brendshme. Pra qëllimi është i kësaj gruaje është se nëse unë hapi këtë derë dhe filloj me fol për tmetat e tij, atëherë do t'i përmendni të gjithë, do të zgjatet pra shumë muhabeti dhe do t'i përmendni gjithë ato tmeta të shumta që i ka të jashtme, po në sjelljet e tij të jashtme edhe ato sekretet edhe tmetat e brendshme. Prandaj pra ka mjaftuar kështu në mënyrë të përgjithshme, ka mjaftuar në mënyrë të përgjithshme me përshkruaj burrin e saj, do thonë që ka tmeta të shumta, sa më jo përmbajt premtimet që ja ka dhënë tjerave, pra grave tjera që nuk do të fshehin asgjë pi sekreteve të burrave të tyre. Përndryshe, pra përdesë ajo është friksu që mos po e divorson burri i saj, ose nëse flet kështu, do thonë i përmend tmetat e tij, atë friksohet që mos po e lën atë, do thotë kam mjaftuar me këtë përgjithësim. Po të kalet i thalithatu, zawji al-ashannaku. E treta ka thonë burri im është shumë i gjatë. El-ashannaku i bën që ka një gjatësi shumë të madhe, ose sipas disa dietarëve është e kundërta, po që është shumë i shkurtë. Pra qëllimi është që shumë i gjatë, pra që nuk ka ndonjë cilësi tjetër të mirë përveç se gjatësisë. Mirë, po kjo fjalë al-ashannak në gjuhën arabe kur përdoret për gjatësinë, përdoret për atë i cili është i gjatë, mirë po nuk është i mençur, nuk është mendje prehtë.
Pra është i gjatë mirë, me gjithë këtë cilësi të mirë që ka gjatësinë, mirë po nuk është i mpreh, mendje preh, do nuk është i matur, nuk është i mençur e kështu me radhë. Kurse disa dietar ka thonë el ashan nuk është ai burri i cili ka kontroll situatën, po që është i gjatë edhe do thotë është i fuqishëm i gjatë edhe ka kontroll situatën, pra është i matur edhe nuk e lën do thotë ai e merr në kontroll situatën dhe nuk e lejon që gruaja ti pra as të flas në prezencën e tina. Pra në këtë mënyrë është aq do thotë e ka marrë aq shumë në kontroll situatën sa që nuk e lejon fare gruan që të bisedoj me të ose të flas me të ose ta kundërshtoj kështu me radhë. Sidoqoftë, do thotë këto këto janë interpretime që i kanë dhënë dietarët e fjalës el ashannak. E kjo gruaja do thonë këtë mënyrë po i përmend tmetat e burrit saj, defektet e tij, po thotë in antiq o tallaq. Për këtë arsye ka thonë se flas në prezencën e tij. Pra nëse e kundërshtoj mendimin e tij ose fjalën e tij, ose nëse flas për diçka prej sekreteve të tij ose për sjelljet e tij, gjëset e tij, atëherë unë jam e divorcuar. O in askut muallaq, nëse heshti, pra për shkak që ai është autoritet, që është e tham sipas një interpretimi, pra ose është që nuk është i mençur mendje prehtë, i pamatur, ose është do thonë i gjatë mirë, po domethënë është që ka marrë kontroll situatën në kontroll kështu më radhë, thonë nëse heshti, atëherë heshti duke qenë imponuar dhe detyruar. Mirë po me gjithë këtë unë jam e lidhur, pa kuptime e lidhur që as nuk më divorcon, që pastaj u martu me një burr tjetër, po as nuk më mban ashtu siç do të më mbajt burri gruan e tij, pra duke ia plotësuar drejtat që i meriton ajo, pra drejtat martesore kështu më radhë. Pastaj thot qalet ir-rabi'atu, e katërta ka thonë zauji ke lejli tihame. Burri im është sikur nata e tihamës. Tihame është një lugin e ulët mes detit kuq edhe maleve të Hijazit edhe të Jemenit. Pra kjo grua po e përshkruan burrin e saj sikurse nata e tihamës. Pse po e përshkruan këtë mënyrë? Çka është nata e tihamës? Pra është nata e cila vjen mbas një dite të nxehtë, e që sjell atë freskinë e mbrëmjes, atë flladën e mbrëmjes. Prandaj po thot la harrun wala qarrun. As nuk është pra kjo natë e ngrohtë e nxehtë, pas nuk është e ftoftë. Mirë po është natë mesatare. Kështu është edhe burri i saj, pra është mesatar në sjelljet e tij, në gjëset e tij, në raportet e tij me gruan e tij. Për këtë arsye ka thonë wala me khafata wala sa'ama. As nuk ka frikë, as mërzim atë. Pra nuk friksohem që më ndodh diçka e keqe që dëshon ka ana tina. Pra nuk friksohem prej tij për asgjë. Pra ai nuk friksohem që në zemrën e tij ose mendjen e tij ka ndonjë qëllim të keq ndaj meje. Jam i sigurt. Po as nuk lodhem. Po nuk ka mërzi dhe lodhje me të. Për shkak se ai domthonë sjellet edhe raportet e tij me gruan e tij është mesatar. Pra kur nuk ndodh që ajo më mërzit ose më lodh me burrin e saj. Po kjo tregon se do thotë ajo ndihet e sigurt, edhe nuk ka kurfar bezdije ose mërzije me qëndru me burrin e saj. Qalet il khamisatu, e pesta ka thonë zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wa la yasalu amma ahid. E pesta ka thonë burri im kur të hyn sikurse leopardi, edhe kur dal sikurse luani, edhe nuk pyet rreth asaj që e kalon në besatim. Po e përshkruan kjo grua burrin e saj që kur hyn shtëpi hyn sikurse leopardi. Leopardi, siç e dim, është një kafshë e njohur, kurse kur dal po dal sikurse luani. Shumë prej komentuesve këtë përshkrim tek kësaj grua për burrin e saj e kanë llogaritur që është përshkrim në cilin ka lavdrim. Po në këtë formë ajo po e lavdron burrin e saj. Po e përshkruan burrin e saj që kur të hyn në shtëpi hyn sikurse leopardi, pra nga aspekti i fisnikërisë, nga aspekti i bamirësisë, i sjelljes së mirë, nga se leopardi zakonisht kur të kthehet në atë shtëpinë pa strofullën e tij është i përgjumur. Edhe kjo po e përshkruan burrin e tij, burrin e saj në këtë mënyrë. Po që është ka sjellje të mirë me gruan e tij, edhe me familjen e tij, me fëmijët e tij, që nuk i vren gabimet. Pra sigurisht se leopardi i përgjumur. Sado që ndodhin pra gjëra ose
do thonë sjellje të mira, ai do thonë nuk i vren ato, i mbyll syt. E kështu me radhë, pra është fisnik e kështu me radhë. Mirë, po kur dal prej shtëpisë, pra dal sikur solani, është i guximshëm, pra është trim në raport me tjerët. Mirë, po brenda shtëpisë së tij, pra është i sjellshëm, është i mirë, është i butë. E kështu me radhë, për këtë arsye po nuk pyet për atë që kalon besatim, për shkak të tolerancës dhe faljes së madhe që e ka në raport me anëtarët e familjes të tij, por me gruan e fëmijët e tij, ai nuk pyet për ato që po i kalon në besatim tyre. Po edhe nëse mungon diçka pi pasurisë ose diçka pi ushqimit ose pi gjërave të shtëpisë, ai bëhet kështu, nuk po i vren ato. Po i fal gjitha ato. Po ashtu edhe nëse kalon ndonjë premtim edhe nuk i ka përmbush premtimin, prapë te i kalon ato. Po e fal. Po nuk pyet fare për ato që i kalon besatim te gruaja e tij edhe te fëmijët e tij. Kështu e shpjegojnë shumica e dietarëve këtë hadith. Disa prej tyre ka thonë që pjesa e parë, një pjesë e hadithit përbën lavdërim, kurse një pjesë përbën në çmim. Por kur e përshkruan me luanin, atëherë kjo është lavdërim, ka se qysh tham tregon për tribrinë e tij kur dal jashtë shtëpisë. Pra para tjerëve, jashtë shtëpisë tregohet trim, edhe burr, do hani guxim shumë me kështu me radhë. Kjo është lavdërim. Mirë, po kur po e përshkruan me leopardin kur hyn në shtëpi, thonë kjo është në çmim për arsye se po leopardi qysh tham kur kthehet në atë shpellën ose strofullën e tij, atëherë qysh tham ai është i përgjumur, po ai vetëm flan. Edhe do thot kuptimi i kësaj është që edhe kjo kur kthehet në shtëpinë e tij, pra nuk holumton ose nuk pyet për nevojat e shtëpisë, do thon gruas së tij, për fëmijët e tij, me këshyrë se çfarë po mungon në shtëpi, nevojat e kështu me radhë. Edhe kjo është, do thot, një lloj çmimit tjetër. Pastaj thot qalet as-sadisatu, e gjashta ka thënë zaugjeti in akala laf, mbledh çdo gjë. Po kjo po e bashkuan burrin e saj që është gryks. Pra kjo është në çmim. Po në çmim burrin e saj bëhet që kur të hyn në shtëpinë e tij, pra qëllimi i tij nuk ka tjetër qëllim veç se me hangër. Edhe kur të han, pra mbledh çdo gjë para vetes, nuk lën asgjë para vetes, deri në kafshatën e fundit. Pra e përmbledh edhe han të gjithë ato ushqim që i servohet përpara. Wa in shariba ishtaffa, e kur të pin, thot prap pin deri në pikën e fundit. Pra nuk lën asgjë prej asaj pije që lën e pin. Mirë, po e pin gjithën. Wa in taja'a iltaffa, e kur shtrihet me flajt, atëherë thot mbulohet me ato mbulesat i vetëm, pra në një skaj, në një qosht të dhomës, edhe nuk interesohet fare për gruan e tij dhe për familjen e tij. Po thjesht mbulohet, do thotë i vetëm në një skaj të dhomës, edhe nuk interesohet fare për gruan e tij. Prandaj thotë wala yulijul kaffa li ya'lam al-bath. Kështu që ai nuk e zgjat dorën, shuplakën e tij, që ta di edhe ta kuptoj, po ti kuptoj ato brengat që i ka gruaja e tij. Pra nuk interesohet fare për gruan e tij, nuk fol me to, do thot nuk e shoqëron ose nuk bisedon me to në mënyrën më të mirë. Po për këtë arsye bëhet nuk e zgjat dorën e tij, shuplakën e tij që ta përgdheli gruan e tij dhe do thot ta pyes dhe të interesohet për ato gjëra që e mundojnë ato, për brengat, do thot mërzit, pikëllimet që i ka, smundjet nëse është e smundë kështu më radh. Po atë kleti sabiatu, zaujeti ajajau, au gajajau, tabekau. Shtata ka thënë, burri im është, ajajau, djetarët i ka thënë dy kuptime. E para është, që është i zhitur në sharr. Pra, pejtina pritet vetëm sharr, është i thelluar i zhitur në të këqija. Po, pejtina pritet vetëm gjëra që dëmtojnë. Ose el ajajau ka thënë është që nuk ka aftësi, pra është i pa aftë nga aspekti bashkërtor, po nga aspekti marrëdhënieve intime me gruan. Au gajajau, ose pra është pe gajet, është pra njeri që nuk është në rrugë të mbarë, është do thot njeri që ka zgjedh rrugën e devijuar me ndjek. Tabekau, pra është lloj i trash në kokë, do të thotë të veçel që thonë tëna. Pra ahmak, do të thotë që kjo trashësia do thot është tabekau, pra ka mbulu të gjithë kokën e tina. Prandaj thot kullu da'in lahu da', çdo smundje e ka ai. Po qëllimi është që
çdo gjë që shkon në mendjen e juve, pra ju drejtohet grave tjera, prej smundjeve, do thotë prej tmetave, prej defekteve, prej tiparave edhe veseve të liga dhe të nënçmuara që e kanë burrat, këto e ka burri. Prandaj thotë shej u jamaa kullen leki. Pra thotë ose të godet në kokë edhe të lëndon, pra të lëndon në kokën tonë, ose të godet në trup edhe të gjakos, pra po përshkruan burrin e saj që do thotë ka sjellje shumë tash për të vrasht me gruan e tij. Sa që do të godet ata me ashpërsi të madhe. Nganjëherë godet në kokë edhe do thotë e çon kokën e saj, e nganjëherë godet në trup edhe gjakos trupin, nganjëherë thotë au jamaa kullen lek, ose i bën këto dyja i bën bashk. Pra edhe me godet në kokë edhe në trup. Allah na rujt. Pastaj thotë qalet i thaminatu zawjati al-massu arnab. Rihu zarnab. E teta ka thonë burri im, prekja ti është sikurse prekja e lepurit. Pra me prek burrin tim është sikurse kur të prekësh lepurin, pa që e ka atë pushin e but. Pra e përshkruan që edhe trupi i burrit saj është po në këtë formë, pa është i but. Edhe gjithmonë është i pastër. Prandaj thotë aroma e tij është sikurse aroma zarnab. Zarnab është një pemë e cila pra ka aromë të mirë. Pa gjithmonë ai mban aromë të mirë në trupin e tij. Është i pastër, por gjithmonë pastrohet edhe mban aromë të mirë. Edhe në disa dietar ka thonë ky përshkrim që ja ka bëu burrit saj është edhe përshkrim fizik, por po është edhe përshkrim abstrakt, po në kuptimin e sjelljeve. Po sjelljet i ka të mira, sjelljet i ka të buta, sikurse pra lepuri që është i butë e kështu me radhë, do thonë gjithmonë fol fjalë të mira, sikurse aroma e mirë e kështu me radhë. Pra kjo gruaja po e përshkruan burrin e saj vetëm me cilësi dhe tipare të mira dhe të lavdruara. Prandaj po tregon se ai vërtet është po ka morale dhe sjellje të mira dhe edhe raport mirë me gruan e tij. Fat qalet at-tasi'atu nënta ka thënë zawji rafi'u al-imadi. Bashorti im shtyllën e çadrës e ka shumë të lartë. Po al-imad është ajo shtylla kryesore që vendoset në mesin e çadrës. Dhe nëse ajo është e lartë, atëherë kjo tregon që çadra është shumë e madhe edhe shumë e gjerë. Është që burri i saj është mikrbec i madh. Po e ka zëru shumë çadrën e tina, shtëpinë e tina, në mënyrë që me prit sa më shumë musafir, me prit sa më shumë njerëz që e vizitojnë. Po tawilun nijadi, rrypat e shpatave i ka shumë të gjata. Pra nijad është rrypi me cilën bëhet ose varet shpata. Pra përderisa është i gjatë, atë tregon që ai është i gjatë, pra ka shtatin e lartë, është shtat lart. Nga sa ai që i ka është shtat shkurtër, po nuk mundet me bajt shpatat e gjata. Po kjo gjithashtu tregon përmes këtij përshkrimi e ka treguar që ai është trim i madh, edhe luftëtar i fuqishëm. Adhimur ramadi, përshkrimi i tretë që po ja bën, po thotë ka sasi të madhe të hirit. Po hiri, siç e dim, janë si rezultati i zjarrit. Dhe kjo tregon që zjarri në shtëpinë e tij vazhdimisht qëndron i ndezur. Po kjo tregon se ai është mikpritës i madh, i nderon edhe i respekton shumë musafirët, edhe pret musafirët shumë. Prandaj kjo përmes kësaj kjo grua po e përshkruan burrin e saj me bujari dhe me fisnikëri. Po që zjarri në shtëpinë e tij kur nuk ndalet. Mirpo vazhdimisht është i ndezur, edhe për shkak se nuk ndalet kur, atëherë edhe hiri është vjen në sasi ose ka aty gjithmonë hi në sasi të madhe. Pastaj thot qaribul beiti min an-nadi. Shtëpinë ka afër kuvendit të atij qyteti. Pra ka vendosur shtëpinë e tij afër nadi, pra është ai klubi ose kuvendi ku mbledhen paria e atij qyteti ose paria e atij vendi. Po ku ata diskutojnë për çështjet e tyre, po që ju interesojnë për nevojat e tyre. Po ai gjithmonë njerëz janë fisnik, që janë ngritur, që janë të lartë, shtëpinë e tyre kanë afër këtyre vendeve, pra afër këtij kuvendi, në mënyrë që do thot kushdo që e sheh, që vjen si musafir edhe që do thot e viziton, me pa shtëpinë e tij dhe me shku aty, do të thonë te ai
që me vizitu edhe pastaj ai do thot me respektu edhe me ndëru, po gjithashtu nëse dikush ka nevojë me pyet për diçka dhe më këshillu, do thot e ka afër shtëpinë e tij prej ku vendit ku mbledhen pra paria dhe njerëz të rëndësishëm të atij vendi. Por këto janë cilësi ose gjëra të lavdruara me cilat kjo grua po e përshkruan burrin e saj. Pastaj thot qalet il asharatu, e 10 tha zauji Malik. Burri im është pronar i madh. Pra ka prona të shumta. Posedon edhe ka prona pasuri të madhe. Wa ma Malikun, thot edhe çfarë doni dini rreth Malikut, çfarë ka ai? Po çfarë sundon ai edhe çfarë prona ka? Malikun khairun min dhaliki. Maliku, burri im pronari është më i mirë se sa ajo. Po min dhalik se sa ajo dietarët kanë dhënë mendime ndryshme. Pra është më e mirë se sa ajo që shkon në mendje juve. Ose më e mirë është pronat e saj edhe e tij janë më të mira, edhe cilësitë e tij janë më të mira se sa ato që i përmeni kjo gruaja nont për burrin e saj. Apo ajo është shumë më e mirë se sa ai përshkrim që unë do t'ja bëj tash. Por nuk do të kem mundësi ta përshkruaj ashtu si është në të vërtetë, nga se është shumë më i mirë. Po kjo grua po tregon që mirësitë edhe të mirat e burrit saj janë shumëta. Pastaj po tregon se përshkrimi që do ta bëjmë më vonë është vetëm përshkrim i shkurtër, po do t'i përmend disa prej anëve të mira që i ka burrit saj. Thot lahu ibilun kathiratul mabariki qalilatul masarihi. Ai ka deve të shumta, cilat qëndrojnë ulun shumë afër shtëpisë së tij, mirë po pak shkojnë në kollosa. Po al-masarih që përmend këto janë kollosa në vend ku lëshohen devet për më kollot. Mirë po kjo po thotë jo, devet e burrit tim shkojnë pak në për kollosa. Mirë po qëndrojnë më shumë qëndrojnë ulur në ahrin ose në vendin rreth shtëpisë së tij. Po kjo po e përshkruan burrin e tij që ka musafir të shumë, edhe prat shumë musafir. Po është fesnik, është njëri bujare, i gjymert, domethënë që i respekton i mirë të shumë musafir, ka se nuk i pra devet e tij i lën afër shtëpisë së tij. Ose në mënyrë që nëse e befasojnë musafir ose vinë musafir, mi pas afër edhe më një herë mi thërr ato deve si respekt edhe nderim ndaj musafirëve. Prandaj thotë edhe sami'na sawt al-mizhari ai qanna annahunna hawaliku. Prandaj thotë këto deve kur e dëgjojnë zërin e lahutës, atëherë janë të bindura që ato janë të vdekura. Pra al-mizhar është një lloj lahute, pra një lloj mjete që kanë përdorur të kaluarën pra në xahiliet, në periudhën para islamit. Kuptohet kjo në islam këto mjete janë të ndaluara mu përdor. Mirë po ai ka përdor, do thonë janë përdor si respekt ndaj musafirëve. Pra kur janë musafirët ai e ka përdor këtë lloj mjete që mi dëfry ata. Edhe kur devet e kanë dëgjuar zërin e saj, atëherë e kanë kuptuar edhe kanë qenë bindura që do thonë shumë shpejt do të therrën. Pra një numër i madh i tyre për si respekt ndaj këtyre musafirëve. Qalet al-hadiyatu 'asharata zawji Abu Zarr. E 11 ka thënë burri im është Abu Zarri. Po e përmend burrin e saj me kunja. Abu Zarr, që kjo kunja tregon për virtytet e larta që i ka pas ky njeri, edhe për sjelljet, do thonë moralin e madh, edhe do thonë që ka qenë fesnik e kështu me radhë. Wa ma Abu Zarr, dhe çfarë doni dini rreth Abu Zarrit? Po don më tregu, kur po don më apo shku Abu Zarrin, po don i pipatit këtë mënyrë që ai që kur t'ju tregoj për Abu Zarrin, kjo do të zgjahet pak më shumë, ka se ka shumë cilësi edhe tipare të mira. Thot anase min huliji udhunayya, i ka rënduar me stoli veshët e mi. Pra anase është që ka vendosur stolinë e veshët e mi, sa që do thot ato stoli kanë qenë gjata, pra janë lëshu gjatë edhe kanë fillu të lëkundën, edhe do thot kanë qenë aq gjata sa që do thot i ka rënduar veshët e mi dhe janë lëkundur, pra për shkak të gjatësisë së tyre. Pra kjo tregon se do thot ai ka dhënë edhe i ka dhuru lloje të ndryshme të stolive gruas së tij, do thot stolitë me ballak. Kjo tregon për bujarinë e tij. Wa mala'a min shahmin adudayya, thot edhe mi kanë mbush me mish krahët e mi. Pra qëllimi është sa i ka dhënë me hangër dhe me pi shumë.
derisa ajo shëndosh. Po pasi që ka qenë, që e përshkruar më vonë, ka qenë po ka jetuar në një familje të varfër, atëherë ka hangër derisa do thot trupi i saj u shëndosh edhe ka qenë e ushqyer mirë. Edhe ka përmend për krahun e saj, nga se do thot spari që bie shikimi kur njeriu shëndoshet edhe trashet është krahu. Pra nëse krahu është i trash, atëherë kjo tregon që edhe pjesa tjetër e trupit është i trash. Thot wa bajjahani fa bajahat ilayya nafsi. Thot edhe me ka dhënë aq shumë të mira, edhe me ka lumturuar, pra edhe me ka dhuruar po të mira, sa që kam bëj jetë luksoze në shtëpinë e tij, sa që thot unë do thot bajahat ilayya nafsi, do thot jam lumturuar të imase, pra kam di kënaqësi të madhe në veten time. Wajadani fi ahli ghunaymatin bi shiqqin, thot edhe me ka gjet në një familje që kanë pas disa copë dhën, edhe që kanë bën një jetë vështirë, një jetë do thot me vështirësi dhe lodhje të mëdha, pra për me arrit deri te risku. Kanë pas jetë vështirë edhe tron. Faj'alani fi ahli sahilin, edhe me ka marr prej asaj familje, me ka vendosur në familje ku ka pas kuaj që hingëllin. Pra familje pasur. Wa atitin, edhe do thot familje edhe ku ka pas do thot deve të cilat kanë qenë të ngarkuara. Po në samarët e tyre ka qenë të ngarkuara plot me të mira, me drithra dhe kështu me radhë. Prandaj thot wa da'isin wa munakkin, edhe ka pas pra shërbëtor, ka pas punëtor të cilët kanë korrur për të, do thot ato mbjellura, drithrat, grurin, elbin, misrin e kështu me radhë. Wa munakkin, edhe ka pas do thot edhe gjithashtu punëtorë dhe shërbëtorë të cilët pastaj edhe i kanë pastruar këto drithra, i kanë bluar e kështu me radhë. Pra qëllimi është që ka pas gjithmonë, pra ai ka pas edhe punëtorë dhe shërbëtorë të shumtë. Disa dietar kanë dhënë komentime ndryshme, po munakkin ka thonë është zëri i kazhve, do thotë që ka pas bakti të shumta ose pula e kështu me radhë. E kështu do thotë interpretime ose komentime ndryshme që ja ka dhënë këtij hadith. Ka thonë fa indahu aqulu fala uqabbah. Në shtëpinë e tij on flesja edhe nuk çortohej, nuk më çontonte askush. Po kam pas aq pozit të lartë ai, saqë nëse flesja atë askush nuk më nënçmonte, askush nuk më poshtronte, askush nuk më flisë ndonjë fjalë të keqe kështu më radh për ato fjalë. Wa arqudu fa atasabbahu, edhe fleja derisa hynte, do thotë derisa arrinte mëngjesi. Po kjo tregon se ka flet gjatë edhe askush për shkak që ka pas pozite të burrit saj, askush nuk ka akuzuar që ta zgjoj prej gjumit derisa ka ardhur mëngjesi. Edhe kur ka ardhur mëngjesi, pra atasabbahu, po qëllimi është ka ardhur mëngjesi me të mira edhe mbarësi të shumta. Wa ashrabu fa ataqammahu, edhe pija derisa ngopesha. Pija, çfarë dëshiroje pi aty në pijeve derisa ngopesha. Pastaj thot Ummu Abi Zar'in fama Ummu Abi Zar'in uqumuha radahun wa baytuha fasahun. Thot pastaj nëna e Abu Zarrit, çfarë t'ju flas për nënën e Abu Zarrit, thot arkat e saj kanë qenë të bushura shumë, plot. Po ka pas arka të mëdha, të shumta, të cilat kanë vendosur rrobat e saj, stolitë e saj, ushqimin e kështu me radhë. Po kjo tregon se do thot Abu Zarri ka qenë njëri aq i mirë, do thot fisnik e bujar, sa që edhe nënës tij ka dhënë një jetë të mirë dhe do thot me bollok edhe do thot me të mira të shumta. Prandaj thot edhe shtëpia e saj ka qenë shumë e gjerë, shumë e madhe. Pastaj thot Ibn Abi Zarrin fama ibn Abi Zarrin malji'uhu kama salli shatbatin. Po ashtu djali i Abu Zarrit, çfarë t'ju flas për djalin e Abu Zarrit? Thot shtrati i tij ka qenë sikurse një deg e holl hurmës, trupit të hurmës ose pemës të hurmës. Pra shtratin cilën ka flet ai ka qenë i vogël. Pra qëllimi është, ka dashur më tregu që edhe pse ka qenë fëmijë një njeriu të pasur, nuk ka qenë fëmijë llastuar e që ka hangër shumë, do thot gryks, llops e kështu me radhë, mirë po gjithmonë ka qenë pra i edukuar edhe ka hangër pak, edhe ka pik pak, për këtë arsye vallët më tush bi'uhu dhira'u li Jafra, e ka ngop ato një krah i një keci të vogël femër. Pra nuk ka hangër shumë, ka hangër pak, edhe kjo është një gjë që ka qenë e lavdëruar te arabët. Pastaj thot bintu Abi Zarrin fama bintu Abi Zarrin taw'u abiha wa taw'u ummiha. Pastaj vajza e Abu Zarrit thot çfarë t'ju flas për vajzën e tij, ai thot ka qenë e bindur
janë nështruar ndaj babait edhe nënës së saj. Pra ka qenë një vajzë e cila ju ka bind urnave edhe të prindërve të saj. Pra ka pas sjellje të mira, morale të mira, të bukura, saqë do thotë çdo gjë me cilën e kanë urdhnu babai dhe edhe nëna e saj ju ka bind. Mil u kisaiha, thotë ka mbushur plot rrobën e saj. Pra ka qenë e shëndosh, kjo ka qenë një gjë e lavdruar te arabët në atë kohë. Pra nga se ka tregu për një jetë luksoze, një jetë kënaqshme, do thotë të pasur që e ka jetu njeriu. Wa ghaydu jaratiha, thotë edhe ka qenë pa aq e bukur edhe shëndor saqë e ka xhelozu edhe kojshia e saj, pra gratë e kojshive apo jaratiha, po kuptimi është po e ka xhelozu edhe pra ortakja e saj e kështu me radhë për shkak të mirave edhe nimeteve të shumta që e ka dhënë Allahu. Pastaj thotë jariyatu Abi Zar'in fa ma jariyatu Abi Zar'in la tabuthu hadithana tabthitha. Thotë edhe sklavja, robresha e Abu Zarrit shërptorja, thotë çfarë ju flas rreth saj, thotë ajo nuk i zbulonte sekretet tona. Po gjërat që ndodhin në shtëpi dhe sekretet, ato fshehtësitë e shtëpisë nuk i zbulonte, nuk i tregonte të tjerët. Po kjo tregon që edhe shërptoren ka qenë po një grua, një shërptore me cilësi të lavdruara edhe me morale të mira. Thotë wala tunqithu miratana tankitha, edhe nuk hulumtonte në ato gjërat personale të nevojshme tonët. Pra që të na i marrte ato, nuk hulumtonte ato që të na i marrte ato e kështu me radhë. Nuk na i prangte pra gjërat personale. Wala tamlu baytana ta'shishan, edhe pra nuk e lejonte që në shtëpia jonë të mbushej me pislok, me gjërat të pesta kështu me radhë, mirë po do thotë pastronte. Por kjo tregon që ai ka kushtuar si të madhe pastërtisë, pastrimit të shtëpisë, rregullimit e kështu me radhë, saqë nuk ka lënë që shtëpia të mbushet me gjëra të papastërta. Pastaj thotë qalet kharaja Abu Zarr wal awtadu tumkhasu. Një ditë dole në udhtim Abu Zarr, edhe pra ato anët e shumshtit kanë ishin në ditë prej ditëve, pra në një kohë kur do thotë shumshti në gjirin e baktive është i shumt. Falaqi imra'atan ma'aha waladani laha kalfahdaini yal'abani min tahti khasriha bi rumanatayn. Thotë edhe gjatë këtij rrugtimi, thotë takoi e pa një grua i cila kishte dy fëmijë të vegjël, sigurisht se dy luan ose sigurisht se dy leopard që është më lart, të cilët luanin në mbelin e saj me dy shega. Pra e ka taku, po me kjo kanë luajtur në mbelin e saj me dy shega, tregon se ka qenë grua e shëndosh, do grua e madhe dhe shëndosh. Edhe kur i ka pa pra këtë grua, Abu Zarr është fitnos. Do i ka pëlqy, edhe është dashurunta. Prandaj thot vetal lakani më nakaha. Kështu që më divorcoi mua dhe martoi ato. Po pasi që kam jetuar në këtë jetë kaq të mirë, do thot me gjitha ato kënaqësi, dhunti të mira, këtë jetë luksoze, do thot me divorcoi mua, pasi që u fitnos për asaj gruaje dhe e martoi atë tjetrën. Pra, këto po e shohim që Abu Zarr ka dashur shumë burrin e saj. Edhe pse, do thon kur e ka tregu këtë gjë për kur i ka dërgu këto gjëra për burrin e saj, kur e ka përshku burrin e saj me këto gjëra, me këto cilësi dhe tipare të mira, ka qenë e divorcuar, mirë po prap burrin e saj ka përmendur vetëm me këto cilësi të bukura dhe këto tipare të lavdruara. Do thonë për dallim prej shumë prej grave të cilët sot kur i divorcojnë burrat e tyre, po i harrojnë ato të mirat edhe cilësitë e mira dhe tiparat të lavdruara që i kanë pas pra ish burrat e tyre dhe i përmendin vetëm anët negative edhe të këqija të tyre. Pastaj thot fa nakahtu ba'dahu rajulan sariyan. Pas tina unë martova një burr që ishte fisnik, ishte i ngritur. Rakibes shariyan, i cili kaloronte një kalë shumë të madh, të shpejt. Wa akhadha khatiyan, edhe gjithmonë me vete mbati një shtiz. Po tregon se ka qenë burr do thot trimtar, ka luftu, do thon ka bë do thon të luftime me tjerë të kështu me radhë. Wa raha alayya na'aman thariyan, edhe gjithmonë thot në mbrëmje me silte deve të shumta. Po na'aman janë ato humrun na'am, janë devet më të mira. Do thon më të shtrejta. Kështu që kanë shpijen më të lartë. Po në këtë mënyrë ka respektuar se ka ndëru
gruan e tij, wa atani min kulli ra'ihatin zawjan. Prandaj thot për çdo lloj të baktive edhe për këtyre deve kështu më radh me sellte nga një çift. Po kjo tregon se sa shumë e ka respektuar, ka nderuar dhe i ka dhënë pi të mirave. Madje do thot këto të mira nuk e ka dhënë vetëm asaj. Prandaj thot wa qala kuli Zar. Edhe më thoshte ha Zar. Po ha çfarë dëshiron për ushqimit? Wa miri ahlike, edhe jep jo edhe familjes sane. Kjo tregon se sa bujare dhe fisnik ka qenë. Sa që këto të mira nuk i ka ndalë vetëm te familja e tij, te më ia dhon vetëm gruas së tij, mirë po ai ka qenë bamirës edhe ju ka dhënë pi të mira të tij edhe familjes së saj. Mirë po çfarë thot kjo? فلو جمعت كل شيء أعطانيه ما بلغ أصغر آنية أبي زر. Nëse do t'i bëja bashkë të gjitha ato të mira që mi ka dhënë ky burri i fundit, thotë ato nuk do të arrinin as sa ana më e vogël e Abu Zarrit, po kur ai mi ka dhënë pi të mirave të tij. Po gjitha këto të mira, ky burri i dytë, sikur t'i bëja bashkë, nuk do të arrinin, do thotë ato të mirat më të pakta që mi ka dhënë ose që i kam pas te Abu Zarri pa kur kam jetuar me të. Kjo vërtet tregon se sa shumë e ka lavdruar edhe po ka treguar për ato të mirat e Abu Zarrit. Po kjo është një lavdat shumë e madhe. Pastaj Aisha radhiyallahu anha thot, pas kësaj qalet Aisha fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu laki ka Abi Zarr li Ummi Zarr. Pasi që Aisha ja ka tregu këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po këtë ngjarje ose ja ka tregu këto fjalë, atëherë pejgamberi i ka thonë jam sikur Abu Zarri për Ummu Zarrin. Pra në disa transmetime tjera ka thonë mirë po thot ai e ka divorcuar Ummu Zarrin, unë ty s'do të divorcoj kur. Po pejgamberi këtu po i thot Aisha sallallahu jam për ty sikur se Abu Zarri për Abu Zarrin nga një aspekt. Po nga aspekti i bashkëjetesës së mirë që kanë pas mes vete, po nga aspekti i bamirësisë, sjelljes së mirë që ka pas pejgamberi sallallahu me Aisha radhiyallahu anha, dashurinë që ka pas ndaj saj, do pozitën e lartë që ka gëzuar Aisha në të zemrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kështu më radh. Por ndryshe do thonë e dim që Aisha jeta pejgamberit ose pejgamberi ka bëjë të varfër, mirë po nga ky aspekt po thotë kam qenë sigur se Abu Zarri por Ummu Zarrin, mirë po nuk do të divorcoj ty ashtu siç ka vepruar Abu Zarri. Madje do thotë mirësitë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndaj Aishës janë shumë më të mëdha se sa të mirat që ka dhënë Abu Zarri Ummu Zarrit për arsye se do thotë kjo mirësi do të vazhdojë edhe në jetën tjetër, do thonë në jetën botën e ardhshme, në jetën e përhershme do të jetë në lumturi të përhershme si grua dhe bashkëtorët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në xhenet. Për këtë arsye Aisha radhiyallahu anha që shkon në disa hadithe tjera i ka thonë ti je për mua më i mirë se sa Abu Zarri për Ummu Zarrin. Sidoqoftë, do thonë ky hadith është cilën e sjell autorin këtë temë është argument që tregon se sa mirë sillej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gratë e tina, sa shumë do thonë sa mirë të bukur shoqërohej me ta dhe dëgjonte fjalët e tyre. Kur ato i tregon diçka të rëbej asoj dëgjonte fjalët e tyre në mënyrë që do thonë ta shtonte dashurinë edhe do thotë atë mirësinë edhe sjelljen e mirë mes tyre. Pa ose i ka dëgjuar fjalët e tyre, ose vetë pejgamberi ka treguar diçka, ose do thotë pejgamberi i ka komentuar fjalët e tyre, po me komente të bukura, me komente të mira që ka mbjell gëzim edhe lumturi në zemrat e grave të tij. Dhe pastaj autori e sjell temën e tradhtanon për cilën inshallah do të flasim në dersën e ardhshme, e cila tregon se si ka qenë Allahu dhe më mirë, Allahu alem. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.